Jo vja morë me e thopë unë pëlqen mua. Po somër e morë me ashprej dikuj Jo në dhe njera o një. bablak. Anë. Dhe dan azizi. E kështë për me thonë kështë i pëlqen në nës. Për me thonë sën. E qështë dhe me thonë valla pun pëlqen. Në që shkujtë uve, ti do të me kuptu ato. A bas, që ta shpedi se për me Dhe për ndaj për kanë me, në gura gjatë ti va. dhja mu kanë thot qashtë Bravo, pas servidan arem që ta azizu, shpedi se rasta. edhe dhja mu kanë ndaj kanë go të like, like. O, të rritë njera, Mari, Maju, faliminderit shumë, shumë, Nazme, faliminderit, Elvedan Azizi, faliminderit që kjalloj o malësore jam, jam oj e men. Shka pa të bashkë të jela. Ki kujdesar u je fëmni. Të Unë e meru, peru ai fëmni. fudin. Po, unë peru i kapakit. Ja pa, të rikënera mërë. Hyte, hyte, dishte Ka pa po të shko rikënera. në i zonë vilda. Ta, Ajde, dhe pa, i po. presh, Keni kujdes, po se i kej po. i presh. Ajde, presni, Hajde, gutu, gutu. baba, hajde. Hajde, baba, hajde. Ajde, pa, Hajde, baba, pa, hajde. pa, pa, te. Te ke leja mi zvarë, falim di, o për tre, për tre. Që ta shënë të thiri, Alexin kazda Mo ja. të rira ta ma që të lujë se morë një kome e putinë e të jatë një, si më sati, ba në qiken e mirë, se hajtë në ta merë ba është e la që të lujë. Palimin të në tëjtë dhe i për ju dhe. Morën ba u te Jeja që të ej, lujë se bab. në, nuk ba merë meni a malësëvare. Tërre. Bindu shapatet, po është e la së në ki me morë. Po dhe se piqeti tri zollë një cimentë. Pa të rizal një cimento atë për më po ma i fort. Po dhe për në spina cimentë o argjuk cimentë. I kanë me gzim, moj e men që pak. Kanë me morë të të moj e men. Ja, Që kjo, së së apë. alejti. Ja, vja tjetër a gjekës të ti. O ju se zban. Heti! Rune funin edhe një minutë të t'i shka papo. Hajtë kalzana anëse. Hajde babo, hajde babo. E, malësore që shkallove në zitër, pa i ga, mari të rritnjera, babluke, babluka, kinge, një mari di koshmare, me se lene një vetë, se një njeri është gjëna, hargjohet shumë, hecë babluka, kejtë se bashko. A A gjeni malësore? kompren, edhe shkujna te, baci i sup, edhe nështë mlidhëm pak men, se s'kina hiq. Se që ta shtruni e pëm flen, A ke hajde fjet babo, ball pram? A ke te, e fjet rikë. Jo, nuk ball? kom flen, se jam ku te Alexi të nejt. Hajde, ipti, hyp tren, hajde, hyp tren. Rune la Oh, papo. Jan, vendi hit Vilda. Rune babia kruna, Ward, skini Miss kujtas, Ward, skini kujtas, vendi skini kujtas, come on everybody, adesso zama. hit. Hit, no, vendi hit. Le pat, basa mon braccio. Hajde, Hajde babbo. ke zbashko, Hajde, mobilise, rune funin, son babiuka. grep të shpis. Babiuka, Po ju mobilise. ave thu Ma me që tua, lau pa me te! fitu. Rune, Kote rune, mes. rune! Rune Kote nene funi! me fitu. Rune funi! Rune se Aste, funa! rune punen. Amor, bas, ki ka qik. A për shepa e rëzik shumë o kja malësore. Vilda, me zvard, argjand, shiri, enis, Leila, Sara, Arka, Uzer, shumë faleminderit, kejnë, shumë faleminderit. Edhe pa Elixin të mujtë, amore. Bravo bre sakulat e malësores dhe sakoleshat e malësores, jo Jo, nuk i rasti. kam unashtu. E që shë thu? Unë si kam lesha, sukolesha, sukolusha. Unë i kam gjomana i pjot. O, gjiganta, i kam. Janë me qëta kule i kam.
Kuko, ko që që, dreve i pak mustache, ko të gjenë aty do të mja bërë. Po, kre që po në si tim duke, me si po ke i. O, vla grem, vale më ndiri. Që shpa të pëlqen me bashkë të jelën liuja? A, maruva të të mujtë, dy qysh për liuna. Ma jetë të mujtë, ne po kështu si më hapi. Si më hapi. A, falam mi, falam pasin i sot. Si, së kërë më habiti kështu, a pa të pëlqen e i të? Ja, po. Dheja cuf, ka daldone, a di që një fjole dhe që të kona. Doktor Lui mi mu rejk, valoj. E, më të njësu, më zani se. Kërë ka si, se i të uf. Kërë, ko haj, ti kështë apos dhe të furt, ka i haqë që kështë pavit, haj me det, haj me det. A ta kërë të të ka të goslip. Ti pëse së flen me ta, ata të të pas kanë flenjt. Shka flenjë edhe ti. Una? Po për njësë të të. Pa i qëra, ti ko shka... Onar, mirë. Babuki. Që ma këtë të njëzit buzë qeshen prej lujës që hupa, nuk më latën më mërzit të mura katër lujët. Hajde blerim, Zabela, i hetë rritë njëra, hajde edhe ti kështë jetër një mani blerimit. Blini luj, bre, t'ja marrë më atës të uërës, ku kushka për më vjeni në oti në osa. Përbitria. Faliminderit, a? Faliminderit, nërë. Në zvi, faliminderit, dishtë në baba, dishtë në, hajde shkujmë kejtë se bashko. Pa shkujnë, a pja marrë më qëtë luj, ma atës të uërës, se balo muj, ti tëri luj, blit ja marrë më, ja. Jeko Fongi, përshëndetje, Laura. Hajde, kavaler, dhe që oni, zare kemë. Kuku për në emra, në i ka jo. A, o, të në koshka, ma se. Dhe e cuf të rrit njera, blerim Zabela, i falim djetë, bablak. Për dy! Una mytë. Për dy. Opa! Me zvartë. Nërë, faleminderit, Argent, faleminderit. Faleminderit, mos me. Gutë. Laura, Luri, kejtë zbashkë këtë 200-300 ditë. Për të njësë. Faleminderit, për ju me gjellë. Respekt, babluka. Pa hajtë se s'ka gollë a me hupë. A, s'ka gollë. Se, kema lësini. Kështë kam, kështë ka qitë gishtin kështë, këtë a qetë kja gishtin kështë, këtë një dohë me thonë. Ej! Në, da Sabile. Hajde të da Sabile, lëmë bëmë shë për ty. Kështë Sabile? Kështë një onë që këtëzen, ka herë live të emë. O. Unë i me, kështë ka mërzit ty prom, kështë ka bo nërvesë? Ej!